Unë kemi deputetin e PDK-s zotin Isem Berisha, me të cilin do të flasim për këto masa më të fundit që ka marrë qeveria e zotit Kurti, duke hequr edhe atë blokadë ndaj mallrave serbe, por me sa duke ka sjellë reagime pozitive nga faktori ndërkombëtar. Përshëndetje zoti Berisha, futemi më njëherë në temë. Është një qasje që ka bërë për të fituar zemrat e ndërkombëtarve apo duhej bër? Nga ana e zotit Kurti. Në shefe, në këto situata apo në këto veprime, si që është qështja heqës pengesave ose heqës veprimeve të kalimit të veprimeve cilët e pengon të integrimin e Kosovës në mekanizma ndërkombëtarë, zhvillimor, sigurisë ekonomike e tjera, po në këtë rast po flasim për CEFTA-n, si një marrëveshje e tregtisë lirë të vendeve të Evropës Qendrore apo si quhet shkurt CEFTA. Unë mendoj se është veprim i mençur. Shqipe, ne kemi problem dhe synimi Kosovës është integrimin në çdo mekanizëm që ndihmon dhe përgatit atë apo ja rritë shkallën kredibilitetit për që janë pjesë e mekanizmave tjerë, që ofshin pushën sigurisë, që ofshin edhe zhvillimit, edhe tregtisë lirë. Në këtë rast, po të shohim me nga prizmi që farë mundua kryeministri ta shes këtë veprim të pamatur dhe të paharmonizuar me partneret të cilët janë të predispozuar të na ndihmojnë të ecim përpara në rrugën e ndërtimit të shtetit, ekonomisë, zhvillimit dhe se përgatitjes për integrimet më të fjeshme euro dhe atlantike, jo në fushën sigurisë, por edhe të ekonomisë e zhvillimit. Unë mendoj se u mundua të arsytoj me një slogan në base edhe gjuhë populiste që për i shërben për juve që jemi tani para zgjedhor, duke thënë se po i ndaloj që hyre në mallrave Serbisë në Kosovë. Nuk ishte vetëm kjo, i ka disa avantazhet edhe avantazhet e veta, edhe mos qenja pjesë e CEFTA-s. Mirë po, kjo slogan ishte i paqëndrueshëm sepse mallrat serbe mund të hyjnë në Kosovë në të gjitha format, do më thënë, mund të qarkullojnë për mes Shqipërisë dhe të vinë në Kosovë, për mes tregtarëve të ndryshëm, Amalit Zi, Maqedonisë e tjera, ose tregtarëve të ndryshëm. Kështu që Kosova deri më tash ka një disbalans të madh tregtar sa i përket eksporteve dhe importeve. Importi është në një shkallë shumë të lartë, domethënë diferenca në bazë të statistikave të vitit 23 është diku në 5 miliard për importet, edhe për një shifër prej 800 milionëve, rreth 800 milionëve janë eksportet dhe kryesisht kanë të bëjnë me minerale, metale, produkte drujt e tjera, të cilat mendoj se janë shumë pak sa i përket ngritjes të atitudes të mundësive të zhvillimit të Kosovës në aspektin ekonomik. Ndërsa importet përfshin gamën e gjerë, duke përfshir edhe produktet ushqimore, pastaj duke përfshir edhe gjitha, po thuaj se gjitha ato që farë nevojitin për të pasur një stabilitet ekonomik dhe furnizim të mjaftueshëm për vendin tonë. Kështu që po duhet të them se në qoftë se i shohim në aspektin e interesit, disavantajet, atër unë mendoj se po, kërë ka mujtë me të ofru mundësit është diversifikimi edhe të tregjeve për plasimin e produktit.